A e keni qeveri listën sërbe? A e keni në qeveri listën sërbe, ju lutem? E duni përgjigje të qartë, a e keni Beogradin në listën sërbe në qeveri të Kosovës? Pyetja e dytë për PDK-n, a e ka kriju listën sërbe Hashim Thaçi në Bruksel? Shumë e vërtet është, a e ka kriju. Tjetra, a është e vërtet që lista sërbe pengon ushtrinë e Kosovës? A e keni ju në qeveri? A pengon ushtrinë e Kosovës? A e keni qeveri ka në vetë? Listën sërbe. Ty, Beqa, Ilmia, Hashimi, krejt ju e keni listën sërbe, ju e keni kriju. Kush pas ka lidhje me Beogradin, pra Ilme? Kush pas ka lidhje me Beogradin qëtu? Kom pe akuzën ti për lidhje me Beogradin. E ke kriju listën sërbe? E ke shtin qeveri listën sërbe? Nuk len me kriju ushtrinë e Kosovës? E akuzën opozitën. Mare do të me tarë.